Qendra e numërimit të votave në pallatin e sportit flamurtari në Vlorë është përfshirë sërish në incidente. Një vëzhgues i PDJ-s dhe një numërues votash i Partisë Demokratike janë konfrontuar me njëri tjetrin, aq sa është dashur ndërhyrja e policisë për të normalizuar situatën. Çamët akuzojnë përfaqësuesit e Partisë Demokratike në KZ zonë 61 se po u vjedhin votat për këshilltar bashkie. Komisionerët demokratë u larguan për disa minuta, por u rikthyen më pas, pasi kodi zgjedhor e lejon numërimin edhe pa praninë e tyre. Pas situatës së krijuar kanë ndërhyrë edhe deputeti demokrat Kreshnik Çipi dhe ai PDJ-us Dashamir Tahiri. Përplasja nisi pas numërimit të 8 qendrave të para për Këshillin Bashkiak të Vlorës, ku kryesonte Partia Socialiste, në vend të dytë Partia Demokratike e më pas PDJ-uja.